Qytate kanë ardhë me kërku votën dhe mas votë si kena pa ma. Ju s'keni ardhë me kërku votën, po erdhë sot, kjo ju përgjëj për te. Dhe që shohë zë bëhën shëllë ti si ato qytat tjerë. Ka knejtësi më të madhe, dhe fillojmë punët, pasaj do t'i shohim, konkluzionën dhe aleju. Komplet sistemi me në sheshit. Pak ludishte, disa lojra për fmi, do t'i hapim këto, besoj do mere me vesh për t'i hapë edhe këto hapsira që i kanë zanë, këto gardet e këtu. Do bëjmë fasadat, kanalizimin e ujrave të bardha, kanalizimin e ujrave të ceza. Po infrastrukturën nëntoksore do ta bëjmë. Patjetër, infrastruktura nëntoksore edhe komplet sheshin, lodra, pjesë gjelbërume, fasadën, gjithë një model mendoj një nga modelet më të mira të zonës. Ne na partizan çati të mira për mi po. Për mirë. Ne do ta sistemojmë për komunitetin. Gjithë këtë pjesë ka vite që s'është bërë dorë. Kjo është një problem, do të mundohemi që paradimrit kemi mundësi me sistemu pak para prakisht. Urime e suksese. Edhe ne këtu me nejë si me kënë, djali më bëjë 20 vjetë në Itali, më vjenë tu, turpi i botë, me marë djali. Sot kena arë me i dhanë fund kësa historie. Farim në është, ka i së maraj. Sot ka marë, ne kena arë sot me projekin. Nuk e hapi gojen monë, edhe me diskutu, edhe në shumë se kënë dhe jo. Fasadat konë, suvatim komplet, pra nuk do të ketë ma palate këshu me tullë jesa tjetëra, dhe tana do të unifikohen me një grafjato dhe me një bojt. Bravo, shumë shumë me kuptu që vërtet do të merë në konsiderat kja situatë. Sepse, unë këtu, zoti kryetar, unë kam këtu gjithë shkresa që kam bote 4 vjetë, e fundit ka kanë me 5 muaj korrit
23, po prania juja vendurën, s'ka nevoj me thonë pëse s'ka për një gjithë. Shumë për para se me fillu, edhe në qërë se keni në një vreti ose një kërkes veçantë për veshturet që kemi projekt me e ditë për para. Bahët ajo, na i kena. Vreti në qërë se bahët, jenë atë shumë. Pastru, pas me lartë asisant.